implikon një jetën e ti, edhe martesa, apo vendosja e shamis, është një vendim. Si e pasoja shumë të ndaja, martesa si e pasoja shumë të ndaja. Shkëm të gjukata... A e kështë lanë vëtëm? Jo, 15 vjeqare jo. Po ka në të emisionin për shëri të gjerët. Po në qëse i ban 20 vjetë edhe kërkan me e këshamin? Ka, ka vajzë asat, në ka ndodhë që ka në ishëmi. Ka, pra, se ka ndodhë përshka këtë një vendimit cilin nuk kanë qenë taftë për me analizua dhe me marat vendim. E, ka në ishëmi, që problemi ka? Po kjo është problemi, me lanë që fëmijët në marë vendimin vetë. Jo, a jemi të lirë, apo flasim për lirë. Atëherë edhe për flasim. Qështja dhe gjënë dhe një edukimit. Qështja edukimit fëmijës. Êshtë përgjithsi për i ka disa faza. Deri në moshën shkollore është edukata familjare. Kur të fillon mosha shkollore, është faza edukimit shkollor. Shkolla i ka rëndjet e veta, shkolla filore tash... Sigurisht në stadit zhvillimit edukativ. E mes me e ullët e tjera, shkolla lartë. Universiteti e shkollë tjera. Krejt baza e ndërtimit shëqëris njërzore, jo vetëm Kosovë, po edhe në të na këtu ashtë, pa jem pjesë e shëqëris njërzore, pjesë e shëqëris evropiane, botërore, që ndron në institucionin arsimor që quat shkollë. Me qënë si po e fletë për shkullimin dhe dëgjimin. Në kontest edukata fetare. Po duat të ashtoj që me elaboru të aman që shduat. Kemi pas edhe rastin në shkollë kur një mësuese në Suarek, me sa më kujtojtë e më rëshdonja Remzi Elezi, është përjashtuar nga shkolla vetëm për shkak të mbajtjes së shamis. A e diti vendimin e gjykatës për të? Me ligj është përjashtuar. Po, për ligji e ka qenë në gjykatë dhe ka fituar ligji. Edhe këte unë të shpjegoj. Baza thash e edukimit shëshin, që se dëshirojmë të kemë një shëshri të pasër, një rini të pasër, një ardhëri të lumëtër për kombin, duhet me stimulu, duhet me investu edhe duhet për të punuar në shkollë, jo në gjami, jo në fejë, u përmenë kontest edukata familjare, edukata fetare. Edukata fetare s'ka heqë. Edukata fetare e ka një përim, shëjratin. Shëjrati është një ligjë primitiv, para 1400 vjetës. Si e ka emrin? E cila? Si quat? Ju asë emrin nuk janë dini, nuk është shëjrat. Shëjrati, lejon. Nuk është të. Incestin, lejon, do në tëtë martesat mrena gjakut, lejon martesat e fëmive në moshës jo madhore, lejon, ose detyran, bartjen e shamis, edhe për mashkull shumë e mjekrave tjera gjera që s'kanë të bëjnë kur gjo me edukatën njërzore. Po mësë u bëmë sëman, me edukatën e shekullit 21. I lutë, më në ndigjova, në shekullit 21, të thirët dikush në edukimin fetar islam, që 95% në aje musliman, ashtë jemë 95% musliman. Edhe më shumë. 95% në qovë se akon regjistrimi i para fundit të deklaruar nga aspekti fetar, por në aspektin komtar, në jemë shqiptar. 95% e 95% 99% jemë shqiptar. Dhe si shqiptar, duhet ta kultivojmë shkollën shqipe, edukatën shqiptare, edukatën arsimore, e cila mund të shaltohet, mund të hynë gjitha pore të jetës në botë. Ku për dështon kjo, si pas jush? Kjo dështon edhe pëngjes është pikërisht insistimi i islamistve se na jesëm pashku në gjenet, në vishë na shqiptarë të kokon për gjenet, se e kemë firë mëslimonë dhe na duhet qikat me vu me shami, nesër mi avuat. Besimi është personal, feja është personale. Feja është personale. Sa të kultivohet si personale, nuk është pëngjes për kërkan. Si të del, e zoni, për të minarës, gjamis, me alto parlant, aja është pëngjes. Por edhe kisha e njët këmbana, për ashtë. Njësaj është, unë nuk kam dalim. Te feja, kur thëmë, përmeni fejen, është njësaj, vetë monoteiste. Kjetër sen është se feja katolike, kisha katolike, nuk insiston në kufizimet e drejtave asë njeriut, asë të kombit. Ndërsa islamizmi, në pishon për dit, del
një hoxh atje në rrjetet sociale edhe thot bum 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 po me djeg shirete behlulin e shkute fezen e kanë me shku në gjehenem. Çfarë është kjo? Jemi të shkurtë për temën e knive, jemi të shkurtë për temën e shamis. Tjetër thesh, Ministria e Arsimit, Qeveria Kosove, që për fat keq, e në parlament i ka fut shamijat. Se shamia në parlamentin e Kosovës është ndaluar me kushtetut. Do të thot, një institucion që është i thirur ta mbroj ligjin edhe kushtetutën e Kosovës, e shkel të njëjtën ligj cilin e kanë nxjerr vet. Pse ka deputete me shamin parlament? Pse ka deputete me shamin parlament? Pse ka? Parlamentin e Kosovës, Kosovës lirë, Kosovës demokratike, Kosovës që ka vujt 600 vjet në nërbin e ujë. Sot në mesin në midis Evropës, për cilën për çdo ditë lëshojmë kërkesa, bëjmë lutje pranana në institucionet e larta bashkisë evropiane, në parlamentin e Kosovës kultivohet islamizmi, haxhit me muzika, me deputetet haxhi, për cilën për parlamentit të Kosovës shkojnë në qabe. Mësuset në shkollat e Prishtinës organizojnë iftar. Kjo është ma jo të mërshme, kjo është tragjike për kombin. Okay. Të organizohen, ose edhe një më, edhe një shembol, presidentja e Kosovës, ose presidenti organizon iftar në institucionet presidencialet Kosovës laike me kushtetut, edhe thirë në emë të rënaven, kryemini e kryeni të folë për një i cili ka organizuar manifestimin për shpallë institucionale, është çështje presidenciale, është çështje respekti, është çështje gjithçka kjo është pos temës që jemi duke trajtuar. Gjithçka është kjo pengesë. Më duhet të flas me Sofien, e cila është një profesioniste në zhvillimin dhe vlerësimin e identitetit të gjithçka tjetër. Jeni psikoterapiste dhe luani një rol kyç te kjo fush, por këta fëmijë, le të themi nën moshën 18-vjeçare, sa janë të aftë në aspektin psikologjik që të ndërmarrin vendime të tilla, ose si implikohen nga implikimet e tjera. Okej. Okay. Sot fjalën implikim jam të përdorur shumë, nuk e di pse. Faleminderit. Kur e tha implikim, mbron mend fjala integrim,